Kur kanë kaluar vetëm 3 ditë nga ngjarja trondise në fshatin Gresalli të Firit, ku një person me probleme mendore i mori jetën në mënyrë makabre një fëmijë 8 vjeç, në kuvendin e Shqipërisë është zyrtarizuar grupi miqtë e fëmijëve. Kryeparlamentare Alindita Nikolla, që ka mbështetur këtë nismë, ku janë përfshirë rreth 50 deputet, tha se ky grup do të jetë një instrument për mbrojtjen e fëmijëve nga dhuna dhe për të monitoruar zbatimin e ligjeve që lidhen me të drejtat e tyre. Cili për nesh edhe në komisionet përkatëse, po besoj edhe në grupin ton miqtë e fëmijëve, t'japim objeksionet tona, opinionet tona, mundësitë tona për ta mundësuar këtë regjistër, por nga ana tjetër ta kthejmë këtë proces në një proces debati dhe diskutimi për të parë gjitha mundësitë në mënyrë shteruese se çfarë mund të bëjmë më mirë dhe më shumë në të drejtim në kuadër të mbrojtjes së drejtave të fëmijëve dhe në luftën kundër dhunës dhe shfrytëzimit të fëmijëve. Ndërkaq deputetja e Partisë Demokratike Albana Vokshi tha se rastet e dhunës dhe të krimeve ndaj fëmijëve, siç ishte ai i Firit, dhe që sipasaj nuk duhet ta kishim lënë të ndodhte, tregojnë se nuk kanë funksionuar mekanizmat për paradalimin e tyre. Po sa i monitorojmë neve institucionet? Institucionet shtetërore, pushtetin lokal, edhe NGO-t, shoqërinë civile. Sa kemi punuar për të sensibilizuar ne vetë si politikanë që të shkojmë atje me komunitetit. Nuk kemi bërë detyrën tona i sa duhet dhe unë diem në faj e para dhe kërkojnë ndjes. Unë gjykoj që gjithë ne që jemi këtu, po jo vetëm ne, po çdo qytetar është sot në mision. Mision mbi çdo misionet e tjera për mbrojtur fëmijët, ne duhet të mbrojmë fëmijët tanë. Sepse ka arritur atje ku nuk mban më. Përfaqësuese e OKB-s në Shqipëri ndërsa ka vlerësuar përmirësimet ligjore që janë bërë për mbrojtjen e fëmijëve në vendin tonë, theksoi se ende ka shumë problematika që duhen adresuar dhe duhen parë me prioritet. Ka fëmijë që për shkak të kushteve ekonomike nuk kanë mundur të ndjekin mësimet, dhuna ndaj fëmijëve është shtuar, qasja ndaj fëmijëve me aftësi të kufizuar është përkeqësuar. Ka raste të tendencës për të martuar vajzat në moshë minorene. Grupi i deputetëve miqtë e fëmijëve do të funksionojë në mënyrë të përhershme, duke organizuar punën me strukturat që do ndjekin nga afër çështje që lidhen me mbrojtjen dhe të drejtat e fëmijëve.